Trump shpreson hyrjet për turistët. Turistëve nga 10 vendet, përfshirë dhe Mbretërinë e Bashkuar, do të kërkohet të dorëzojnë historikun në rrjeteve sociale të përdorura gjatë 5 viteve të fundit si kusht për hyrjet në Shtetet e Bashkuara, sipas një propozimi të ri të bërë publik nga zyrtarët amerikanë. Kushti do zbatohet për shtetasit e vendeve që kanë të drejtë vizitojnë SBA-n 90 ditë pa vizë përmes programit ESTA, Electronic System of Travel Authorization. Deri tani ky sistem kërkonte vetëm të dhënat bazë personale dhe një pagesë prej $40, por sipas dokumentit të ri, turistët do duhet t'i japin edhe informacion për rrjetet sociale të përdorura në 5 vitet e fundit, numrat e telefonit dhe adresat e emailit përdorura në 50 vitet e fundit, si dhe të dhëna shtesë për anëtarët e familjes. Propozimi u depozitua nga dogana dhe mbrojtja kufitare dhe Departamenti i Sigurisë Kombëtare në Regjistrin Federal e Revistën Zyrtare të Qeverisë Amerikane. Sipas analistëve, masat e reja mund të sjellin pegesa për vizitorët e huaj dhe të ngjallin shqetësime për privacynë dhe të drejtat digjitale. Megjithatë, administrata e presidentit Donald Trump e justifikon nismën si pjesë e përpjekjeve për mbrojtjen e Shtetet e Bashkuara nga kërcënimet e jashtme dhe terroristët e huaj. SBA pritet të presin një numër të lartë turistësh vitin e ardhshëm me organizimin e Kupës së Botës bashkë me Kanadan dhe Meksikën dhe lojrave olimpike 2028 në Los Angeles, çka e bën masën edhe më të debatueshme në prag të këtyre ngjarjeve të mëdha ndërkombëtare.